Përshëndetje, mëse 2 muaj pas zgjedhjeve të jashtëzakonshme që do duhej të jepnin fund krizës politike, Maqedonia vazhdon të ndodhet në pozicionin vend numëro. Negociatat ndërpartijake Maqedono-Shqiptare po rrëshqasin gjithnjë e më shumë në një teren që shumë lehtë mund të shndroj ato në pazare, dhe thosha jo vetëm politike. Deklarate e përbashkët e partive parlamentare shqiptare duket se do të mund të pasohet me një kundër përgjigje me platformën gjithë Maqedonase që në fakt do të synoj tua të tregoj vendin shqiptarve. Janë zë në shkretir, klithmat e tipit shteti është në rrezik apo se do të ketë luftë të re. Kjo mbetet për tu parë. Në fakt, çfarë përmasash mund të ketë votimi i një partije maqedonase nga ana e shqiptarve? Mund të shërbej si atu për një rihomogenizim të maqedonasve, apo të jetë pretekst për një betej brenda për brenda llojit në taborin shqiptar? Apo investohet dhe përse në shpërlarjen e trurit të elektoratit në emër të një far afrim pajtimin ndretnik, për interesa politike apo një mend po hapet një faqe e re tek ne. Çfar po na pret në këtë kohë me plot të pritura e të panjohura kur dikush i bie thumbit e dikush potkojt. Miq të nderuar, për këto dhe çështje të tjera sonte flasim me zotrin të Xhevat Ademi. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Ademi. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm. Arajdin Demiri, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm. Albert Hani, mirëmbrëma, mirë se erdhe, dhe Lirim Dullovi, mirëmbrëma. Ju njoftoj se këtë bashkëbisedim do të mund të ndiqni drejt për drejt edhe në faqen zyrtare të televizionit ART, si dhe mund të na gjeni në platformën e Digitalbit në kanalin e 60. Zoti Ademi, kam përshtypjen se ju në këtë emision do të mund sonte për teleshikuesit tanë të na sillni më shumë të reja për atë se në fakt çfarë po ngjet. Ka kohë që jeni vënë si subjekt politik, si Bashkim Demokratik për Integrim në qendër të vëmendjes së publikut dhe gjithë kjo për shkak të negociatave, le të themi, me dyert të mbyllura me fillimisht VMRO, DPMN dhe aktualisht me LSDM-n. Cilat janë trejat më të fundit? Në fakt, jo vetëm për momentin aktual që po kalon jeta politike në Maqedoni, por në vazhdimësi, në kontestin historik, Bashkimi Demokratik për Integrim vazhdimisht është vënë para situatave të përgjegjësisë së madhe. Dhe natyrshëm, sot, përgjegjësia për epilogun e ngërçit politik, jo vetëm sa u përket takimeve, bisedimeve, negocimeve me subjektin, me subjektet maqedonase, por në vazhdimësi dhe më gjerë, Bashkimi Demokratik për Integrim natyrshëm e ka rolin kyç, edhe për faktin që qytetarët kështu vendosën. Nuk mund të jem kretë dakord me fotografinë barë dhe zi, se në Maqedoni është duke ndodhë hataja. Në Maqedoni gjithë shka është blokuar, gjithë shka është në buzë të humnerës, dhe obura të shpëtojmë shka mund të shpëtohet. Më lejoni problemin të tretoj në aspektin pak më optimist edhe më afirmativ. Për herë të parë, në jetën politike shqiptare, fatmirësisht, pjesa dërmuese e subjektit politik të mandatuar shqiptar flasin me një zë. Me ndonjë disonancë të vogël, por në vjet të përgjithshme flasin me një zë. Dhe ky është ai moment i ri që këtë situatë e dallon e bën ndryshe, aq më tepër e vesh edhe me më shumë përgjithësi Bashkimin Demokratik për Integrim, sepse si rjedhoi e të shumë përfolurës deklaratë të subjekteve parlamentare shqiptare me unison
të krerve të tre grupacioneve të mandatuara politike shqiptare, Bashkimi Demokratik për Integrim është mandatuar që në emër të verdiktit të qytetarit shqiptar të shprehur me 11 dhjetor, të zhvilloj negociatat për rumbullaksimin e ekipimit... Për cilat janë trejat më të fundit, sepse çështjeve për cilat po flisnim... Mund t'ju njoftoj zyrtarisht, sepse Bashkimi Demokratik për Integrim i është përgjigjur letrës liderit të LSDM-s, zotit Zoran Zaev, dhe ne presim, tash ne presim përgjigjen e ti. Zotit Demiri? Tash problemi i letrës, problemi i koalicionimit, është problem konceptual. Nuk është problem se kush me ka të bëje koalicion. Se unë bytë të thonë, po të ishin rezultatet ndryshe, po këto të BDI-së të kishin 15 deputet, nuk kishte sot problem. Problemi do të ishte VMRO, BDI, kishim qeveri. Mirë po, shifrat e ndrun muabeti, e ndrun konceptin edhe i ndrun paracitjet. Nëse sot bisedojnë BDI-ja me Zaevin, ajo është rezultat i dështimit të bisedës së vëmëros me BDI-n. Të shkëtu lindën koncepti. Pse dështoj marveshtja 16 vjeçare, ose dukun të hini PDSH-ja, po 12 vjeçare, po 9 vjeçare. Pse dështoj? Cili ishte koncepti i dështimit? Dështimi ishte konceptual. Dështimi ishte i dy koncepteve të kundërta, që një kohë të gjatë kohabituan edhe mashtruan si elektoratin, ose popullin Maqedonës, ashtu edhe elektoratin shqiptar. Këtë të BDI se mashtruan elektoratin shqiptar, se do bëjmë te, a nuk e bënë, ashtu edhe elektoratin Maqedonës me vëmëron, ishte ishgëndjim se ato premtun se këtë du të bëjmë, po nuk e bënë. Dhe në momentin e përkrishëm, cilë është analiza juaj për këte që foli zoti Ademi dhe për atë që mbase prete dhe publiku? Po jo be zotri Ademi mund të foli që ka doje, o edhe unë mund të foli që ka du, po unë flasë për konceptin, pse dështojnë këto koalicionime, edhe pse duhet bëjnë koalicionime të reja, edhe qka duhet qëllin ato, edhe a kanë kapacitet. Kapaciteti është ky, kush me kë sot negocion. Kushtimi i thënër dy fitues të rundit të parë të zgjedhjeve, dështu. Dy fitues formal, jo real, formal. Edhe real? Jo real. Real, nëse i vesh shifrat... Flasin për mandatet. Kadale. Flasin për koncepte. Nëse hynë nga pozita me opozitën, pozita humbi. Pozita shqiptare u përgjysmu. Pozita maqedonase u ullë. Opozita në një mënyrë fitoj. Kjo është koncepti që ti duhesh të ndëgjosh. Jo, varet si e trajtoni. Si trajtohet. Mirë po, pozita konceptuale, kur këta humbën, këta tjerët nuk fitun. Profesor, më falni, do të kalojmë të kjo çështje, por si e vlerësoni momentin e pikrishëm, do të kalojmë të konceptet të divergjencat, dallimet, kush me kë? Saledin, nëse nuk e sterojsh konceptin, gjithë muhabeti tjetër është kotë. Nëse dunë bisedojmë për shifra, ja do të alomë gjevatin, a i do thotë ne jemi fitus. Vëmëreja do thotë jemi fitus, edhe duhet këtë koalicion. Mirë po kjo nuk ndodhë. Mirë po kjo për këte që përndodhë aktualisht. Jo, një që tregoj pëse nuk ndodhë. Gjevat lutem. Për konceptin flasë, unë nuk flasë për këto punë.
Në përshpërim të koncepti bashkëbisedimit me NSDM-n, si e shikoni këte? Do të kalojmë të këte në mënyrë që të japim fjallën edhe dy mësafirve. Qelen tema serioze. Tema serioze është i koncepti. Tema serioze atë që unë du të plasti së më levesh, për nese. Ti e pronari emisionit edhe unë me gjithë dhe të duhet temë. Për arsye se tash jënë në lojë, jo këto parti, jënë në lojë koncepte shumë serioze të shërbimeve të mdhaja, kujt i shërben, kujt shka prezenton, edhe a duhet dilet prej saj krize. Momentalisht, ekziston bindja e shërbimeve se prej kësaj krize nuk mund të dilet kaq lehtë. Kjo kriz duhet të traumatizohet. Nëse ndodhë koalicionimi me këtë aliancë shqiptare, që momentalisht jonë të e shkatru shqiptarët, jo lësë dëmaja, jo bëmëroje. Edhe të është parashtrojët pytja pëse këto duhet, njerë në nëshkrujtën, të është duhet të shkatrojnë. Kush? Ha? Filimisht, BDI-ja, masandej, BES-a, ajde për hirë të asaj se gjithë më lidhin me edhe jam me LRPDSH-ën, edhe LRPDSH-ëja nëse të opinionin këtë e pajton. Pse? Për arsye se koncepti është që ky koalicionim i arshëm duhet të ramëtizohet deri në skaj për arsye se janë koncepti i ardhmërisë Maqedonisë. A do të del nga kriza, apo do të ndodhë ajo që ai Rorbaher tha. Ai jo rasisht e paralajmëroj. Ta është gjithë na politik, jo politik, distancohemi edhe themi, ajo është këshiltar, ajo nuk është këshiltar, ajo është kjo, se vim punët e koncepti, kush me ka duhet koalicionoje? Leta inkuadrojmë tani edhe zotin Hanin këtë që po e thoni ju, zotit Demiri, kërkoj falje, kush me ka koalicion, po bën koalicione, dëgjuam zotin Ademi, thot se i kanë këthyër LSDM-s përgjigjen. Proces shumë interesant edhe mua të dosha në atë mënyrë do një ta hape edhe këtë bashkëbisedimin me shokët e mi praktikisht, duke sfiduar edhe zotin Ademir, lidhur me atë se si mund të shohim këtë qasjen ose fenomenin e përgjigjes edhe kërkesave. Një qasje shumë interesante, e cila për herë të parë në historin e politikë bërjes këtu në Maqedoni po paracitet. Për herë të parë ju keni fenomen ku Parti Maqedonase ju vjen me ofertë për zgjedhjen e problemeve të shqiptarve. Dhe për herë të parë... Kujdes, jo të shqiptarve, problemeve të Maqedonisë. Oke, aty do të vi? Jo të shqiptarve. Nëse mendoni se Zaevi do në të zgjedhe problemin shqiptar, gabim është. Nëse mendoni se Grujevski ka ofertë... Profesor, më lejoni të ambaroj mendimin. Jo, përfundohet vetëm... Më lejoni të ambaroj mendimin në regjera. Shumë regjera se... Shumë regjera se vazhdonin të më ndërhyni më mirë ashtu. Jo. Aty e kam po të njëjtën poente kam, po të njëjtën poente kam, por nuk dua ta bëj në të njëjtën mënyrë. Domethënë, realisht, palesa edhe ta kontestoni, Zaevi erdhi me, jo me përgjigje, por me ofertë. Do jo them unë pse erdhe, se nuk është rastësishme. Prandaj, nëse lërësoni, nëse i ta përfundoj zemë, zotja Demi, kam dëshirë të ambaroj mendimin, pastaj ju lutem, merë një shkruni shënoni informata. Në teren të panjohur, për faktin se ndërton qëndrim, mbi test të paqëndruar. E drejta e zotit Ani është të paraqesë. Për cilësit e debatit. Unë analizoj fenomen dhe si të tilë e shikoj. Në më thonë, unë e shikoj pak si diçka ndryshe nga ajo që ka ndodhë gjërë më tani. Ndryshe është për mua, si Albert, të kuptoj faktin se BDI-ja po je përgjigje ofertës të LSDM-s. Ju vete thatë këta. Po. Kjo është... Zyrtarisht. Mua të duat, mua në aty duat të qasë këtë, në atë këndvështrin duat të qasë këtë problematikë. Sepse,
e gjithë mënyra se si ne i qasem e zgjidhjes të problemeve kombëtare këtu në Maqedoni, është disi e mbrapsht. Mire thot edhe profesori, nuk bëhet fjalë për problemet e shqiptarve, bëhet fjalë për problemet e shtetit, problemet e cilët nuk janë vetëm të shqiptarve, po janë edhe të Maqedonasve. Edhe këtë ashtu duhet edhe ta kuptojmë të gjithë. Po do ta kishim kuptuar në atë mënyrë, në qoftë se nuk i qaseshim këtyre problemeve me kokëforci, por do t'i qaseshim me mençuri, do t'i qaseshim me ndjehapuri, do t'i qaseshim me kreativitet dhe jo me ignorancë, do t'i qaseshim me mendje të hapur dhe jo me mendje të ngurtësuar. Nën kupton kjo se proceset të këtilla do të duhet edhe ne të tregojmë pak proaktivitet. Proaktivitet në kuptim se dikush nga partit politike duhet të ulet, përpiloj ligje konforme me ligje dhe kushtetutën ekzistuese dhe të nisë të japë propozime për opinionin publik, po edhe për bashkëbiseduesit gjatë negociatave për diçka konkrete. Me qenë se veç më ka pas piknisje të theksuara në deklaratën e përbashkët, të cilën të gjithë e kanë nënshkruajtur, kjo nënkuptonte se partit politike duhet të marrin angazhment, të nisin me proaktivitet dhe të nisin të përpilojnë ligje, të nisin të përpilojnë zgjidhje më konkrete që të dalin nga kjo krize koklavitur, krize e cila dhe shpresoj se nuk e ka daljen në drejtim të asaj që e përmendi profesori, në drejtimin e traumës. Shpresoj se nga trauma ne të gjithë jemi traumatizuar dhe prandaj nuk mund të dalim led nga kjo krizë. Zoti Hani flet për traumë, u përmend fjala ngërç, dhe si e shikon këtë, po të kemi parasysh këtë që e tha zoti Ademi se integristët besoj në emër edhe të partnerve të tjerë, deklaratës së përbashkët subjekteve shqiptare. I kanë kthyer përgjigje LSDM-s. Mund duket se trauma ende po vazhdon, edhe me këtë përgjigje që e morëm. Ne po flasim për letra, për SMS porosi, për forma, nuk po flasim për asjet. Ajo është sa përmban ofertë. I sillën në rast, rrobat nuk kemi në themin e përgjigje, cila është oferta dhe cila është përgjigje e asaj oferte. Do të ne po flasim për letra, për dokument, jo për letër. Në posë përdi pas një element, pas një detaj, pasaj përmbajtë. Ne përdojmë të komentojmë letrat palezuar, ose dokumentet palezuar. Edhe t'japim të gjersime, në bjerë një shka që nuk e bimë, është rrugës, në qërë se është dëtëri u këtu, në qërë se mendojnë se mund t'ja dere, në shpa të zbërën në gjitha detajet e atyre bisedime, e të dere, të rrëshme, po në shka mund të ndamë me ne. Këtë mundemi edhe në fakt, para se të qelim këte bashkëbisedim, zëti Demiri, ka pasur spekulime se kur është fjalla për ofertat e të dy bloqeve Maqedonase, jo më larkë se sot u dëgjua, duhet marrë me rezerva se oferta e VMRO DPMNE-s me shkrim, pas ka qenë më serioze e në raport me atët të LSDM-s. Me gjithë korektesën, më falë, nuk mund të fletë zotit Demiri për dokumentet që qarkullojnë zyrat e BDI-s. Pra ndaj, në emër të cilësisë të debatit dhe për korektesë ndaj shikuzve, nëse më lejoni, në mënyrë telegrafike. Je dakord, zotit Demiri? Sepse, pretendoj që tash flasë edhe në emër të subjektit të zotit Demiri, për faktin se Ali Ahmeti dhe Bashkimi Demokratik për Integrim me dy subjektet Maqedonase nuk kontakton në emër vetëm të Bashkimi Demokratik për Integrim. Më lejoni të ritheksoj. Për her të parë, subjektet e mandatuara shqiptare. Një sekund. Lejon. Tash lejom në stilin tim të shprejmë. Më nëzirë para aktit kryer të flasë për gjera që ndoshta nuk janë për të ndarë me opinionin. Unë kam guximin, juve dhe shikusit e nderuar, që ju informoj për procesin. Dhe për respektimin e regullave të lojës. Do me thënë, është spekulim i pastër.
të thuhet se ky dokument apo ai dokument ishte më cilësor për faktin se flasim për dy procese, një të mbaruar dhe njëri i hapur akoma. Kapitulli i negocimit me VMRO DPMN sot është mbyllur. Nuk flasim as për ofertën e tyre të shkruar, pavarësisht se zyrtarët e lartë përfshi këtu edhe kryetarin e tyre trumbetojnë si ata gjoja nuk kanë dorëzuar dokument, nuk janë marrë vesh, nuk kanë ofruar platformë, janë broshkulla. Në kryesinë qendrore të Bashkimit Demokratik për Integrim është debatuar e bardhën mbi të zezë për platformë qeverisjeje dhe draft version të ligjit për përdorimin e zyrtarë të gjuhës shqipe, që për vlerësimin e kryesisë së Bashkimit Demokratik për Integrim dhe konsultave me subjekte tjera shqiptare, me theks të veçantë me subjektin e Zotit Demiri, e vlerësuam si jo në pritshmëri tona. Do me thonë, dhe, me vëmëron kapitulli i është mbyllë. Është mbyllë kapitulli i negocimeve. I sigur këtë që flasish? Flas për këtë moment. Që nuk do të këtë moment, nuk ka vendim. Do me thonë, ju lutem. Faleminderit, regjistrojeni këtë. Se e hedh poshtë tezën e Zotit Hani, më falë. Kadal Gjevat, nëse është mbyllë, ta shke mandat flasish, pse është mbyllë? Oferta që vëmëroja, u përgjigj në kërkesat, një sekundë, oferta... Ti i kërkova falë, më falë. Oferta e vëmëros, një sekundë, është fantazi. Më lejoni t'ju mrekulloj. Edhe pse gjykoj se ju duhet t'i dini si zyrtari i lartë i LRPDSH-s. Po kjo më i lartë, unë jam shumë poshtë. A më nuk e di. Unë kam menduar se jeni antar i kryesisë qendrore. Jo. Më fal. Pavarësisht pse. Do më thon, oferta e VMRO DPMNS në raport me mandatin që tre subjektet parlamentare shqiptare ja dhanë Zotit Ahmeti dhe Bashkimit Demokratik për Integrim nuk ishin në pritshmërit. Mandatin nuk ja dhanë Zoti Ahmeti. Po ja dhanë. Partis, jo, lexoje deklaratën. Platforma ka. Po. Veselin të ndjen. Jo, lexoje deklaratën e subjekteve për hir të së vërtetës edhe Zoti Ziadin Sela këtu e ka thënë këtë se un flas për dokumentuar. Më lejoni, nëse më lejoni. Dua ta demantoj Zotin Hani. Nuk ndodhi për herë të parë Zoti Zaev dhe LSDM-ja t'ju drejtohen subjekteve shqiptare me ofertë. Ishte kërkesa e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe subjekteve tjera të mandatuara që në insistimin për nënshkrime për të marrë mandat nga presidenti i shtetit për formimin e qeverisë u kërkua platforma. Çka përmban oferta? Do me thonë, jo, unë flas për dokumentet e BDI-s dhe subjekteve shqiptare. Mirë do jo, tërë për dokumentin si në imë... Me një fjalit të rumblaksoj. Ajde, rumblaksoj se kom një nevoj. Në adres të LSDM-s, sot... Ajde të knaqur nga oferta e LSDM-s. Jo, unë jam i knaqur nga përgjigje e BDI-s. Në fakt, mund të dalim me teleshikuesit tanë, të paktën... Jam shumë i knaqur nga përgjigje e BDI-s. I keni... ofruar pikpamjet për çështjet që u bën mollë sherri dhe nuk u morët vesh me vëmëron. Kjo. Tash, do më lejoni të bëj një digresion. Problemi me vëmëron. Problemi me vëmëron. Le ta lëm kapitull të mbyllur, tanë, me vëmëron. Të flasim me LSDM-n, tani. Në momentin e pikrishëm, e i keni dërguar përgjigje me shkrim. Ka klim të afrim pajtimit të dyja palve, të dyja bloqeve për qështë... E them publikisht, në emër edhe të Bashkimit Demokratik për Integrim, por nga jo që në është për cilë, edhe në emër të subjektive tjera shqiptare. Nëse LSDM-ja e pranon ofertën e subjekteve shqiptare të dorëzuar në përmjet Bashkimit Demokratik për Integrim, ne jemi të gatshëm që nesë të tua japim në shkrimit për marjet mandatit. Nuk kam përgjigjen këtë moment. Integrim, kjo nuk ekzistonte. Lejat nivel. Cilin nivel? Lejat nivel. Një është, Bashkimi Demokratik, mos i kishte humbë zgjedhjet, kjo situatë nuk në dofte. Leve të vatë. Leje, mos më trego pralla. Ju, ti kishi fitu zgjedhjet. Me 90 deputet,
Ju ishi me vëmëron deri në fund. Zoti Demiri, nëse merreni me supozimin, çfarë ka qenë, kemi trajtuar këto. Po flasim për momentin e pikërisht. Jo, ata njerëz. Flasim për këto ngjarje që janë ngjarjet e fundit janë këto. Qendrimi juaj si e vlersoni këtë? E dëgjuam zotin Ademi thotë që uron të pranohen këto kërkesa në emër të tre subjekteve. Jo, me fjalë tjera se deri tani në propozimin e LSDM-s nuk është pranuar ajo. Me pëlqimin e të gjithë. Hajde të nisim pak. Është proces. E pak ndëgjoj. Hajde nisim nga normaliteti. Normaliteti i këtyre negociatave, pse është i rëndë? Edhe pse vim deri këto në shka? Nisim nga fillimi. Të kishin fituar këto. Profesor, kemi mbritur këtu ku jemi. Saledin. Po arxëm shumë kohë, profesor. Po nuk mund të arxëm. Po e kemi një të dhënë, e kemi një të dhënë për gjithë. Po e tha zoti Ademi e tha, ju jeni optimist se mund të dalë diçka, nuk është se nuk i dini kërkesat e bllokut shqiptar. A jeni optimist se do të mund të prodhoj një përgjigje pozitive? Pyetja shumë e thjeshtë. Pyetja është shumë, përgjigje është shumë më e thjeshtë. Kësaj pyetje, përgjigje është se tash në këtë situatë, si faktor që mund të prishin, është BDI-ja dhe BES-a, për arsye se në këtë moment, falë rezultateve, këto paraqiten si faktor determinus, a nuk janë. Nuk janë me vota. Mirë po, humbja e gjithë këtyne krijon një situatë pozitive. Si qyrë që erdhët normalitet. Dhe për te kësaj, vlerësimi ju e cili është? Ka dalbe selo, mësë më dalë shdo ide. Të shduhet të shërëm, pse këto erdhën normalitet? Normaliteti është se këto u këthyën në fazën fillestare, ku duhet të të nisi. I arxunë 16 vjetë. Edhe unë thamë, si qyrë që erdhën, edhe duhet të përmbam në këtë segment. Edhe unë, individualisht, për edhe populli, kë intens të afale, që a keni ka bu, nuk o problem, që se keni bo e gjenë, nuk o problem, që dhe afalim, rini sot në këtë segment. Mirë po, këj segment është tash diskutabil, se her këto, her besa, platforma normale duhet të thejnë. Nuk e di pse, mendoj, unë e di së ne them. Unë e di së ne them. Shkëputja e BDI-s nga vëmëroja është strategjike. Nuk është normal e koalicionim normal. Se me pas Musa Gjaferin këtu, ndryshet, ka dalbe tash, lemë. Profesor, të mbajmë llogari edhe për mësafirët e tjerë kemi këtu. A, kom leje, tash nuk marrë kohë këndën edhe të ati, po dumë të asjarojmë problem. Do t'i trajtojmë të qështje, por të kemi respekt ndaj mësafirëve. Unë shumë respekt, kom. Unë shumë respekt, kom. Po duhë të asjaroj esensën. Esensa, profesor, pyrkja ishte konkrete. Jo, unë dhe mbylli. Po pëse më ndalish esensën? Po ju pyrës, profesor. Folbe, ndush formë, ndush emisionin të udhëqish ka 2 minutat në apish. Po të mbajmë lukari për kohën, zotit e miri. Po jo për unë as minuta kërkoj, as kohë kërkoj. Unë po ju pyës shkurt e Shqip, cili është parashikimi juaj? Qfarë mund të prodhoj kjo përgjigje me shkrim e... Po pse më ndalish përgjigjen se unë Shqip jëmë të të folë? Unë jëmë të të folë, esensëm pëse të ndodhe kjo. Qfar të ndodhe, profesor? Me një fjallë. Me një fjallë. Nuk mundet. Zoti Dullovi, qfar prisni ju se do të mund të kemi si zhvillim të radhës, politik të radhës, nga kjo duke supozuar se është një qëndrim i blokut shqiptar nga i cili nuk do të ketë tërheqje? Liri, me një fjallë, thuj po jo. Jo, jo. E dhuj! Kam fjallën, pak, kemi, se jemi 5 vetë këtu dhe... Pabe, nuk o problema jo, problema konceptit është. Kish në sens, hajnë ndale se ki i duhet koha. Se le din, nuk o be hajnë problem. Leta dëgjojmë tani, profesor. Pse të ndëgjojmë? Pse së ndëgjojmë mu dhe rinë punë?
profesor, pa nuk është bëj ajo. Për shikuesve le të kemi pak një. Për shikuesit ja son s'kam probleme me lirimin. Ja, kemi një respekt zoti Dullovi. Po jo, un s'kam respekt ti pas. Po nuk është ashtu. Nuk mund ta profesor, nuk mund ta ndalësh ide. Se un jam të fol për ide. Edhe un nuk kam marr të foli 3 minuta, 5 minuta. Un kam marr në kefir. Profesor, ju shtroj pyetjen shqip dhe duhet më përgjigjeni. Se unë më qëndroj shumë të të folë. Po nuk... Unë duhet të të asheroj pëse unë shpyetja kështu. Edhe ti më dalë. Profesor, letë mbajmë lugari se kemi 4 musafirë këtu. Zoti Dullovi, e keni fjale. Se hani sa sekunda të folë. E, mendoj. Problemi është iskonik. Ju që organizoni emisione. Ju duhet ta kuptoni. E kuptoni. Një gjë, nëse na thirrni me timing, na jepni minutat ose na thirrni për ide, na jepni iden, edhe nuk mund të ma matni mendjen, analizën, edhe qëndrimin në sekundë. Ne do ta kemi parasysh radhën tjetër. Zoti Dullovi e keni fjalën. Jo, nuk ka radhë tjetër, tash është radha. Hajde, pse duhet të flasim 30 sekonda? Pse ndërpresë? Keni folur 10 minuta, profesor. Jo, nuk më mbat minutat. Matë më ide. Profesor i nderuar, për hir të teleshikuesve. Okej, okej. Për hir të emisionit tant edhe tant, urdhno. Falni. Mirë, ne prap po kthejmë të ajo që thash më parë, ne po duhet të komentojmë diçka që nuk dim për mbajtjen. Do thotë është ajo oferta e LSDM-s është përgjigje e BDI-s. Do thotë këto kanë vendosur, mos zbulojnë asnjë detaj. Edhe të njerës letërë edhe të tjetërës, përgjigjes që i kanë dërgu LSDM-s, edhe është vështirë t'jepen një vlerësim i sakt mbi diçka që nuk i dihet për mbajtja. Por prapë se prapë unë mendoj se në këtë situatë, unë shpresoj që të shfrytëzojnë këtë moment partitë shqiptare, sepse me të vërtetë ne kemi humbur shumë deputet në këtë zgjedhje, mirë po, ka dashë zoti, ashtu janë sjell numrat në fund që ne të kemi një peshë shumë më të madhe se sa në shumë cikle tjera zgjedhore. Dhe po i frigojmë mundësisë që do të na ikë prej duarve dhe ky moment, mos ta them historik, se edhe ajo platformë po të realizohet ashtu si është para pa, prap ka çështje të cilët nuk i rrumbullaksojnë gjitha kërkesat e shqiptarëve. Mirë po, unë po frigohem se mos po futemi në një cikël tri zgjedhor, para zgjedhor, do thotë po mos po shkojmë në zgjedhje të reja të parakokshme, me fajin e këtij apo aty, dhe do të humbim këtë shans, e cila nuk do të na përsëritet. Sa janë sinjalet, do thotë, se ky moment do të shfrytëzohet prej partive tona, unë mund të lavdroj për momentin sjelljen e Lëvizjes për Reforma, Besa, Aleancës për Reforma, se kanë qenë shumë pragmatik në këtë segment, deri sa në BDI kemi një kakafoni të dy taboreve, thuse aty është një simbioze dy degëve të partisë LSDM dhe VMR, që e përbëj një BDI, dhe mund vje keqë se BDI-së është duke ndodhë një fenomen i PPD-izimit asaj partije, dhe kjo është një proces si pas me i pak këthyshëm, sepse në këtë parti, dhe thotë, ja, po të i marim disa shembuj, jo, para disa dite me ca kolegë të redaksive tjera, mundohemi të marim një informacion në bishvillimet rrëtë bisedimeve, njëri flet me një zyrtar të lartë të BDI-së, unë flas me një tjetër, marim informata kontradiktore, ndërsa të dy kanë qenë pjesë e procesit të negocimit. Mirë po, të dy identifikohen si krahu i LSDM-së dhe tjetëri krahu i VMR-s. Kjo mu më shqetson shumë më tepër dhe ti bi i shkurt, mos ta zgjat shumë. Të mbetemi të çështja që mund të pritet nga ky letërkëmbim i dy bloqeve. Urma? Çka mund të rezultojë nga ky letërkëmbim? Nëse te me VMR-n ishte e debatueshme nga BDI-ja që u tha se ka qenë e papranueshme Prokuroria Speciale Publike, e jo gjuha, tani sytë janë të kthyer ka ajo se vallë çfarë do të cili do të jetë qëndrimi i LSDM-s kur është fjala për gjuhën, gjithnjë duke marrë si të mirë që jenë mbështetjen që socialdemokratët t'ia japin PSP-s. Unë nuk e di, më duket 80 faqe është ajo oferta e LSDM-s. Ashtu. 80
80 fleta. Ashtu kemi dëgju, do thot një dokument që është dërgu. Po mirë na i thuj, edhe vetë se ne po sillemi ju jeni këtu, ju s'po tregoni asgjë. Ai nuk është dokumentim, ai është. E ke lexuar ti? Po natyrisht që e kam lexuar. Natyrisht që kemi debatu dhe po do të ndihmoj? Urdhëm, më lekso pak se mos flas najer, okay? Negociatat me lidhjen social-demokrate të Maqedonisë zhvillohen në rafshin e krijimit të një shumice e cila do rezultoj me një qeveri reformatore, me një qeveri që do instaloj sundimin e ligjit dhe barabarsin e çdo njerit para ligjit, rafsh të cilin nuk arritëm ta harmonizojmë me VMRO dhe PMNN, dhe me LSDM-n epilogu do varet nga gatishmëria e leadershipit të LSDM-s të implementoj atë që para qytetarit edhe shqiptar në zgjedhjet e 11 dhjetorit tha sa i përket zyrtarizimit, përdorimit zyrtar të gjuhës shqipe. Sa i përket funksionimit të prokurorisë speciale, me LSDM nuk kemi probleme. Ato që i kishim me VMRO-n, edhe me VMRO-n, ligji për përdorimin e zyrtar të gjuhës shqipe nuk ishte në nivelet e pritshmërisë së subjekteve shqiptare. Prandaj, unë edhe publikisht uroj, sinqerisht uroj, që leadershipi i LSDM-s, gjithnjë duke patur parasysh kuadrin kushtetues, amandamentin 5 të kushtetutës, respektivisht nenin e 7 të kushtetutës, dhe garancin e fuqishme pozitive për absolvim të temës përdorim zyrtar të gjuhës shqipe dhe ne të arrim të krijojmë një qeveri që në Maqedoni do mundësoj ndryshime. Përveç mos marrveshjeve përsa i përket fatit të prokurorisë speciale me VMRO-n, kemi patur edhe probleme tjera, të cilët nuk janë për opinion. Si për shembull, një në thuj. Një në thuj. Zotë Jani. Ta them, një në thuj. Tem për të cilën nuk ka mund të negociohet, të debatohet pa? Në organet drejtuese të Bashkimit Demokratik për Integrim, ka qenë mundësia që kreu i qeverisë së ardhshme eventuale të jetë Nikola Gruevski. Okay. Që, mirë, kjo ishte kusht i pakapërcyeshëm për VMRO-n. Po unë mendoj se ai ka qenë problemi kryesor që nuk u bë koalicioni me. Është problemi i VMRO-s ai. Nuk është problemi i BDI-s. Jo çështje të tjera. Dhe, sepse sa kam. Përderisa, më fal tash. Okay. Tash unë me ju ndaj informacione si aktor, si pjesëmarrës, jo si dëshmitar. Për faktin se gjikoj që qytetari duhet të informohet. Bashkimi Demokratik për Integrim përpara se të i drejtohet me përgjigje LSDM-s, kontaktoj krerët e LRPDSH-s të mandantuar nga Alianca për Shqiptarët. Të Besës? Të Besës kontaktojnë me LSDM-n. Ashtu ata kanë zgjedhur mënyrën e komunikimit. Do të akordohet? Jo, prandaj, Gjevat, oferta... Nëse thush, që pse e prishni koalicionin, nëse thush, BDI-a kontaktoj me këto e te, ju, LRPDSH-ja edhe Besa, jeni në shkruës të një platformë. Në atë platformë shkruan, profesor, në atë platformë shkruan, partia fituese shqiptare ka mandatin e të gjitha subjekteve të mandatuara shqiptare të zhvillojnë negociatat për formimin e qeverisë. Tu anëzjerë dokumentin. Në atë platformë nuk shkruan. Në atë platformë nuk shkruan. Atëherë unë pres kur ta lexoni, të kërkoni falje publike. Jo, se e kam lexuar. Po nuk e paske lexuar, në atë platformë nuk shkruan. Besa thot duhet në thire Edi Rama. Ju thoni duhet ne jemi kryesor. Jo. LRPDSH-ja thot diçka tjetër. Jo. Në atë platformë, profesori nderuar, përveç se shkruan që Partitë Shqiptare tash dhe në të ardhmen, jo BDI-n, nesër ndoshta një subjekt tjetër. Po ti tash thuaj BDI-ja o Bartës. Në platformë shkruan për momentin. Për momentin, si epilog i zgjedhjeve të 11 dhjetorit, profesori nderuar, në dokument. Ti e lexoj kështu. More kështu shkruan. Nuk shkruan ashtu. Atëherë pres ta lexoni dhe në emisionin e ardhshëm të Saladin Xhezairi të thoni se Xhevat Ademi kishte mirë, ose unë do vit kërkoj falje publike. Po s'kam be nevojë për faljen tënde. E dyta. Platforma 1, platforma nuk është e BDI-s. Nuk është e BDI-s. Platforma nuk është e LRPDSH-s. Platforma nuk është e subjekteve shqiptare. E Besës. Ose subjekteve. Në atë platformë nuk ka asnjë fat përparësie BDI-a.
Subjekti fitus, rastësisht quhet bënisët. Nuk figuron subjekt fitus. Po si jo? Se nuk jeni fitus. Është e dyta. Nuk jeni. Ama nuk e ke lexuar atë profesor. Abe, nuk jeni fitus, lejat më bëti. More, flasim për mandate. E dyta, e dyta. Problemi është... Në atë platformë, më falë, edhe këtë, edhe nuk flasë për platformën. Që kjo është taj momenti që te besa dhe te ju e prishën. Tash, edhe informatën tjetër të ndajmë. Ajde. Në atë platformë, një pik tjetër, është instrumenti, instituti i takimeve të përhershme të subjekteve të mandatuara shqiptare. Atë që... Më falë. Që duhet tjetër kohë. Atë që bëri Ali Ahmeti në Aleksandar Palas, ku nuk erdhen krerët e besës. Në ndërkohë, duheshte të bëj besa. Besa nuk e ka bërë. Dhe shumë shpet, ndoshtë për 2-3 ditë, radhën e ka Zjadin Sela dhe aj do e realizoj ftesën për takim të subjekteve të mandatuara shqiptare që buron si detyrim nga deklarata e subjekteve parlamentare shqiptare. Lexoj dokument të shkruar. E zezan bitë vardhë. Duke marë parasysh gjithë këto debate, duke marë parasysh këte që sapo e tha zoti Ademi, mendoni se do të arrihet një marveshje, kërkesat po supozojmë për përdorimin e gjuhës, do të rezultojnë të pranueshme për socialdemokratët? Vlerësoj se situata është tete, e koklavitur dhe kërkon më tepër kohë. Thashë edhe që më parë nuk do të duhet të nxitohemi që të sillim vendimet mira, me qenë se këta vendime kryesisht nuk duhet të jenë vendimet për një mandat, po duhet të jenë vendime afatgjate, vendimet që do të zgjidhin problemet e shtetit, si që thatë më parë, po edhe problemet e shqiptarve këtu në Maqedoni për pak më tepër kohë. Po nuk marë guximin me të vërtet atë që thotë e Lirimi të vlerësoj dokumentin, edhe pse e kuptova nga zotnja Ademi se kryesisht në qëse flasim për LSDM-n, dhe më thënë negociatat atë bisedim me LSDM-n, shtizat janë thyrë rreth zyrtarizimit të gjuhës. Pikës së pari dhe e dyta janë thyrë shtizat të funksionimi i PSP-s. Shpresoj se me të vërtet në përgjigjen tuaj keni dhënë oferta më të detajuara lidhur me zgjidhjen e problemit me gjuhën, edhe pse di se është problem tejet i ndërlikuar. Shpresoj se do të nënkuptoj funksionimi i zyrtarizimit gjuhës në nivel nacional në gjithë territorin e Republikës së Maqedonisë dhe do t'i përmbush nevojat e shqiptarëve. Po nuk marr guximin të hyj në temën e analizimit të kësaj zyrtarizimit të gjuhës, meqense nuk i di detajet rreth asaj. Nga ana tjetër kur flisni për VMR-n, flisni për vetëm një element, flisni vetëm për kreun e VMR-s, flisni për Nikola dhe PSP-n. Okej. Në qofë se kjo më len të kuptoj se prapat vim të ajo teza e parë që u përmenë të gjatë emisionit, se VMR-ja ka dhenë ofertë të mirë lidhur me zyrtarizimin e gjuhës. Si edhe të jetë situata, nga një ranë, bisedat ose negociatat, me qenë se mire me negociatat edhe në ndërmjetësim, në më thënë, një nisët biseda, nisët negociatat me VMR-on. Nuk do të thotë se procesi, ashtu e thate edhe vetë, procesi ka mbaruar. Jo vetëm që s'ka mbaruar procesi me LSDM-n, po unë nga jashtë e kuptoj se s'ka mbaruar procesi edhe me VMR-on. Mund të në qoftë se, për shembull, LSDM-ja nuk i pranon të përgjigjet në përgjigjen tuaj, atëherë do të duhet të keni një piknisje tjetër, ose do të mendoni për zgjedhje të reja parlamentare, ose do të referoheni të piknisja e parë, të oferta e parë, të VMR-ja, dhe nga aty do të nisni renegocim për pikat më të tjeshme. Vetëm pak, të lutem, zoti Seladi, vetëm të ambaroj edhe një mendim, edhe dy pika kam duhet të theksoj. Më intereson të digjojnë nga zëndja Ademi me të vërtet se sa, për shemu, jam me të vërtet kurios të di se sa BDI-ja është dëmtuar ose lënduar nga LSDM-ja, duke marë parasysh se vlerësimet e fundit atë regojnë se pjesa dërmuese e votuesve që shqiptarë që votuan LSDM-n, që në kanë nga BDI-ja. Dhe sa këta negociata do të ndërlikojnë punën gjatë zgjedhjeve lokale ose ripërsëritjes të zgjedhjeve, ato që flitet shpesë.
Dhe së fundi si një tes tjetër, tani shumë i hudha me njërë, me qenë zekonë, pa e shumë zekonë, të fundi tani, më pëlqen elementi i dialogu, se e tërë kjo situatë e Koklavitur, nëzitin dialog mes shqiptarve, atë që e përmendi edhe profesori. Më vjen mirë që lërë për dëshea, mori hapin të bëj... Alianca për shqiptarët. Po, Alianca për shqiptarët. Mori hapin të bëj një farloj komunikimi dhe ashtu i viziton dyrte e partive. Shpresoj se do të funksionoj edhe elementi i fundi që përmendet me tryezën e përbashkët. Për nuk duhet të, si thëmë, ta ngatroni atë proces, t'ja fusni së tërkëmzën, duke i nënçmuar ose duke i kritikuar bashkëbiseduesit tuaj në kampusin e shqiptarve, flasë për partit politike shqiptare me të cilët ju të nesërme do të duhet të uleni në tryezën dhe përbashkët dhe të cilën do të duhet të i vlerësoni këta reagime që sotë. Shkurtimisht, do me thënë, për korektes, edhe vëzhgusi më partizan, më i anshëm, duhet të pranoj që Bashkimi Demokratik për Integrim është shumë i kujdesshëm dhe dëshmon dhe manifeston respekt në nivelin më të lartë ndaj subjektive politike shqiptare dhe askan nuk ka nashkaluar dhe nuk ka në përkëmbur apo ofenduar, e para, e dyta. Bashkimi Demokratik për Integrim... Besa komunikon me LSDM-n, kur të dje... Po në fakt, unë ju referon deklaratave. Gjevat, Bashkimi Demokratik ka vetëm një alternativ. Një sekund, ta përfundoj. Jo, ka një alternativ. Alternativ të bëje koalicionin me vëmëron, le të bëje. Jo, nuk e bëni. Jo, jo. Po nuk e bëni. Vetëm një alternativ. Alternativa tjera të mvarura janë nga faktori shqiptar. Janë të mvarura. Një sekund, profesor të shumë. Po. Gjaste një i bënë, vetëm me bëdej. Ama të lutim. Jo, be, prallë të bëjë. Krerët e aliancës për shqiptarët? Jo. Krerët e aliancës për shqiptarët? Në të gjitha fazat e zhvillimi të negociatave, edhe me vëmëron, edhe me LSDM-n, jo njëherë, disa herë, janë prononcuar se do përkrahin gjdo qeveri e cila dë del si rezultat i negocimeve dhe do zyrtarizoj përdorimin e gjuhës Shqipe. Pa ajo ma i takon historisë. Edhe gjatë pika tjera. Mirë. Tjerat nuk ishin shumë kontestuse. Po cila? Një sekund të përgjigjëm Albertit. Përgjigjo. Bashkimi Demokratik për Integrim e lexoi mesazhin e votuesit shqiptar të 11 dhjetorit. E pranoi dhe sillet konform realitetit të ri. Dy subjekte pjesëmarrëse, dy koalicione pjesëmarrëse në zgjedhje. Alianca për shqiptarët dhe Rinja me Besë janë subjekte të reja. Nuk mund të flasim për elektorat të vjetër të kaluar të tyre. Janë pjesëmarrës për herë të parë si koalicione dhe gati-gati edhe si subjekte, dhe natyrshëm rrjedhëse nëse Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Partia Demokratike Shqiptare kanë rënje të elektoratit të tyre, ato vota o kanë shku të subjekte tjera pjesëmarrëse në garë, Alianca apo Rilindja, ose të lidhja social-demokratit maqenist. Dhe ne, këtë fakt e respektojnë. Zotë Jademi, t'jemi tani korekt. Profesor, u folë për tryezën e përbashkët të partive politike. Jemi dëshmitarë se ditët e fundit kemi pasur polemika të shtëna nga distanca mes Besës, BDI-s, dhe këtu paraqitet Alianca për Shqiptarët si një urë ndërlidhëse. Me gjithë mbështetjen e faktorit politik shqiptar në Tiranë dhe Prishtinë, çfarë mendoni se do të duhet të bërë në mënyrë që kjo tryezë e shumë dëshiruar që nga fundi i viteve 90 e këndej të jetë funksionale? Shqipe, ka një punë këtu. Në këtë aliancë ka shumë dredhina. Kjo aliancë ishte aliancë e zorit. Edhe unë uroj që zorit jetë edhe maj matë aliancët për thot. Cila ishte aliancë e zorit? Unë nimi ere, thash, kjo aliancë ndodhi për arsye se BDI-ja humbi, BDSH-ja humbi, edhe u paraqitën të struktura tjera.
Mirë po, në momentin kur krijohet, dalin substanca tjera. Substanca e parë, aliancë me agent jo shqiptare, përreqitet besa. Që diqëmërisht? Ato thunë se këtë aliancë e bën Edi Rama, edhe ne nuk i ndjojmë as BDI-n, as Selën, as te, po Edi Rama. Që është një tes anti-shqiptare edhe anti-balkanike e cila dëshiron të krijojë trazia, jo zgjedhë problem. A mos vallë ndjehen ata të anashkaluar të papërfillur? Jo, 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 nuk është anashkaluar. Ato në mënyrë permanente jënë të e përsërit, edhe fuqimisht që ndrojnë. Shto analisë, jo, shto analisë nuk duhet njëri të ketë shumë mendë. Duhet të jetë normal edhe të mendoje se pse e thiri Shqiprinë të shtish në një problem mrendat Macedonisë që është problem i shqiptarëve të Macedonisë. Në momentin kur Shqipëria është antare NATO-s, edhe në prill maj pret përgjigjen për asociim hapjet negociatave me Bashkimin Evropian. Po, vërejtja kryesore e Ivanovit ndaj Hanit ka qenë aman në indalni përzirjen e shteteve fqinje një punë të mbrendshme. Këtë që e bën besa është përzirja e Shqipërisë në punë të mbrendshme. Dhe kjo është mashtrim. Kjo është tendencë. Po si mund të vendoset rend në mirë funksionimin e kësaj tryeze? Shifeve së Selidin, jo ty nuk drejton, i drejton opinionit. Tash në këtë fush të hutume, ku shumë shërbime shërbej, kemi ne ndikim të trazimit Balkanit, ta shplasë pak në atë, që mos gjithet problemi i Macedonisë, mos gjithet një situatë konkrete në Macedonisë, edhe mos gjithet qeveri. Kush janë të interesum? Në të pikat e gjana, që unë nuk jam ekspert i sigurimit, po, janë shërbimet e Rusisë, disa shërbime tjera që unë nuk i njoh mirë, po i detektoj, edhe ato janë të interesuar këtë ta bëjnë, edhe si e bëjnë. E bëjnë Serbi, e bëjnë Kosovë me tren me nuk e di çka, e bëjnë Maqedoni me këtë. Ajo e keqja është që në Maqedoni kanë teren edhe së në krijoj stabilitet. Se po ta marrish esencën, esencën është shumë më e thjeshtë se kjo. A ka kapacitet LSDM-ja të bëjë një qeveri të reformuar dhe të ndrojë konceptin e shtetit? Nëse krijon parti multietnike, LSDM-n, e ofroj konceptin multietnik të shtetit, e pranon këto kërkesa, ato këtë kërkesa, që në një mënyrë janë zgjidhje e një problemit, ose fillimi zgjidhjes, se ne shqiptarët, ne nuk kërkojmë bëjmë Shqipni këtu, ne kërkojmë multietnik, shtetë binacional, edhe joni edhe atyne. E tash, këj koncept u pengon këtyne shërbimeve. Këtu është problemi, unë këtë du të asjaroj, këtë kontekst, e kom nuk kom kontekst me BDI-n, nuk kom kontekst me LRPD-shan, nuk kom me atë, kom kontekst e, këtë kontekst sot kush e pengon? E pengon Vëmëroja. Vëmëroja, Vëmëroja permanent e kuzon e kërsnon BDI-n. Pa sukses. Qeve tera me Sokloci, qebi pravi me më falni se e përdori Shqipën, citoj. I nervozuar, ka nervozuar. Ka dalbe Gjevat. Mirë po i bazuar. I bazuar sa e din që ka fletë. Dhe efekti? Edhe krerë tu e din. Efekti pret para paradritares. Efektin dhe shohëm, nuk pret paradritares, se ju keni prit paraderes, po nuk hinë atë shqyrë që keni randim. Shqyrë. U përgëzoj. Këtu janë ato konceptet. LSDM-ja. Ta rumbullakojmë me tryezën e rumbullakët. Po, LSDM-ja. Ka një ofertë, mirë po, ndë është e friksume
prej efekteve të vëmëros diri ku mund të shkojnë. Se ata kërthnojnë edhe me trazira. Këtë që opinioni nuk e din. Këtë që opinioni nuk e përjeton ende. Ata kërthnojnë me trazira të sponsoruara nga disa shtete fqi. Sponsoruara. Edhe realisht po mund ndodhi. Ata politikan... Me një fjale i profesor, pozicioni i këtyre subjekteve politike shqiptare me BES, me Aleanc, me BDI në dhe PDSH, në gjykimin tuaj çfarë duhet të jetë në momentin e pikrishëm që po flasim? Pozicioni mund të jetë BDI-ja të harroje se është më e madhe dhe më e mirë, BES-a të harroje se ne jemi më transishëm, edhe të bashkangjiten kësaj aliance, edhe mos kenë patronat, po të shërbejnë idees, platformës, të jemi ne dikush. Më sëndej, kur të ndodhe koalicionimi, këto një marën për 20, nëse mund 20 ministra, merëni, po kjetë ndodhe, këte pengojnë, struktura edhe në PDI, edhe në LRPDS, edhe në BES-a. BDI-ja nuk e pengon. E ndjeki une. Përmendi, zoti Demiri, vëmëro DPMN-en, ditët e fundit ka filluar të flitet me të madhe për një platformë gjithë Maqedonase. Dhe si pas medias, kjo platformë parashikon mobilizimin e qytetarve për mbrojtjen e popullit Maqedonas, përgatitjen e zgjidhjeve kushtetuese me të cilat do të rriteshin kompetencat e presidentit, ndërprerjen e bisedimeve për emrin, klauzola për ndalimin e qëndrueshëm të ndryshimit të emrit kushtetues dhe të karakterit unitar të shtetit, kthimin e rasteve të Hagës për rigjykim, kthimin e preambulës së kushtetutës së para vitit 2001, betejë politike për të drejtat e maqedonasve në vendet fqinje, revidimin e prioriteteve të politikës së jashtme të vendit, krijimin e lobit të fuqishëm për mbrojtjen e interesave kombëtare maqedonase gjithandej nëpër botë. Dhe gjithë kjo vjen si kundër përgjigje e ndaj deklaratës shqiptare që në publikun Maqedonas është e shitur si platformë shqiptare. Çfarë mund të prodhoj kjo? Është interesante të thuhet se kjo ide rrëth një platformë Maqedonë së pari u plasu në një medium që kontrolohet nga LSDM-ja. Sashe Politiko, Maktel, ishin të parët e cilët e nëzorën këtë ide, pas taj filloj një grindje mes njerëzve të afer të LSDM-s që punojnë në mediat ndryshme duke kritiku, se kjo ishka këto në dëmë LSDM-s e kështu me rrathë. Dhe të këto të dim. E dyta, këto ditë u bën një anketë, u publiku në rezultatet e një ankete nga televizioni Telma, ku në një pyetje rrëth vlerësimit të platformës së partive shqiptare, se vlerësojnë Maqedonasit, nuk ishte ndë një dalim të madhë mes elektoratit të vëmëros, i cili me 90% ishte përgjigjur në mënyrë negative rrëth asaj platforme, pa ajot e cila nuk theksohet, a duhet të potencohet, është se 60-59.60% edhe elektoratit të LSDM-s ka kundërshtuar atë platformë. Kur i shtojmë edhe 20% të elektoratit shqiptar në atë anketë të LSDM-s, i bie se faktikisht 90% e simpatizantëve të vëmëros dhe 80% e simpatizantëve të LSDM-s janë unik, se i përket qëndrimit të tërin ndaj kërkesave të shqiptarve. E tani, qka pëndodhë? Për mendimin tëm, LSDM-ja ka ardhë në një pikë ku duhet të bëj një kthes historike, nga e kaluara e saj, sepse si pas meje, burimi e gjithat këqijave në këtë shtetë, prej pavarësimit të këti shteti është LSDM-ja. Merën i kushtetutën e vitit 91, lufta e vitit 2001 u bot për të ndruat kushtetutë e cilja i mbivotoj e shqiptarët. Merën i marveshje në Ohrit, po flasim nësot e kësaj dite për marveshje në Ohrit, gjëvati e din më mirë sonë, se në marveshje në Ohrit, me LSDM në është dështë të kryet a i proces dherën cilin vitë gjëvat? 2004. Do me thamë. Faktikisht, gjitha problemet që i kemi në raport në mardhënjën drejtnike janë
të shkaktuara nga LSDM-ja. Po t'i marim edhe dhe qështje, e nesër është përvjetori pavarësisë të Kosovës, ju e dinin gjëvati dhe më mirë, kur u votu në parlamentin e Macedonisë, njoke e pavarësisë të Kosovës, gjithë deputetet e LSDM-s ishin... Fuqishëm kundër. Ashtë. Fuqishëm. Deputetet e VMR-s ishin për edhe kaluan. Çka po du të them me këta? Ne kemi gënjë opinionin deri tani, nga pafësia e përfaqësuesve të tanë në shumë institucione, që duhet ta pranojmë, kemi qenë njerëz të cilët nuk i ka njoft askush, edhe për mos suksesin e tyre, kemi pas një fajtor kujdestar, ka qenë VMR-ja. Edhe çdo herë kemi atribu pafësin tonë VMR-s, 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 VMR-s. Ndërsa në realitet, problemi ne, edhe me këtë status juridik kushtetues të shqiptarve, ne nuk i kemi shfrytzu gjitha mundësit që ne lejon kjo kornis për të ardhë në shpreh dhe për të dhënë rezultate pak më të mëdha nga ato që i kemi dhënë deri tani. Edhe shqyrë zotit që kemi VMR-on, ne së ndoshta do ta kemi edhe LSDM-n, fajtor kujdestar për t'ja la për t'i bërë që vetë vetë se ne jemi të mirët, po dikush po na pengon. Zoti Hani, në realitet, s'kemi asnjë problem. Sigurisht ki foleve, se ai tha, modernoj dhe se na pajtja vëmëro. Nuk e kuptoj këtë. Nuk pajtosh me këtë që të thash, ake... Me konceptin nuk pajtosh. Jo, me cilin, unë thash shumë sendet. Qka është e pasak? Sinqerisht, sem. Gruevski e tha këtë, kadalve, Gruevski e tha, ti e thush, edhe nuk kom problem me ty, kom atë, se koncepti, unë sem, koncepti shqiptar nuk duhet të vare, asë nga VMR, asë nga LSDM-a. Jo, jo, se duhet jemi pak autokritik, e kemi këtu për para godinës tuaj, është një grope madhe këtu, shka duhet të ndërtohet, teatr, apo biblioteka, që sa vjetë merën të hollat edhe nuk kryet projekti, faje, kujtë është ajo? Ta marim, ti marim, jepë... Lirim të nuk këtë drejtë. Êshtë realja e drejtë. Jo, jo. Urna? Lirim, në këtë kuptohë. Për shembuli që e more nuk këtë drejtë. Nuk kam drejtë. Nuk këtë drejtë. Unë i disë se qdo vjetë datë, danë të holla për këtë drejtë. Urna? Me hile meren. Po, a ka këndërshu në donjë e prejush? Në seans për ribalans të bugjetit, në gjdo seans qeverie, në gjdo seans parlamentare, është ba debat i ashtë për këtë. Unë e di se gjdo bugjetit keni votu në mënyrë unanime, bile e keni dalë, jo ju personalisht, po deputetet tu e keni përkra bugjetit. Lirim. E keni arsye tu. Lirim. Ta është themi se... Të sërëm konceptin, ku e kisha? Ku e përta? E kisha njëtën intervjistën që e dha para tre ditëve VMR-ja, Gruevski, jo VMR-ja, me ndojt njëtën e parafrazove, edhe dojshë të kapi lidhjen. Modernëve dhe se bide proti VMR-o. Kësi të albanësi modernëve dhe se zborua proti VMR-o, këtë e tha ati. A është të vërtet kësi? Po jube ta e tha, okej, be nuk kom probleme këtë. A është ashtu? Konceptin du të kapi. Kapi? Koncepti është pervers. Ma thuj pse? Se është pervers. Për arsye se, atë që e bën VMR-oja, ne duhet të adresojmë të LSDM-ja. A unë kom koncept tjetër? Jo, jo, kadale. Unë kom koncept tjetër. Ti e koncept teorik. Unë një koncept praktik se unë kom qenë viktima ma e madha i LSDM-as. Edhe unë nuk e arsetoj LSDM-an. Unë flasë për koncept shqiptarë. Nëse duhet zgjedhi me zvëmëros edhe LSDM-as. Unë themë, asat nuk e zgjedhi asë këtë, e zgjedhi tonën. Kur shofron më të e për... Po që këtu është problemi, se deri tash, nëse i bëhet marketing, se LSDM-ja ka qenë më e kete. Askujt, unë po du, se ne me këtë para gjykim që kemi pas, ne kemi zbrit pazarin para LSDM-s. Se këtë unë e jom të e polë. Jo, jo, me këtë para gjykim... Sdia më kuptojsh për shka vla. Kemi zbrit pazarin para LSDM-s. Sot jo. Mirë dhe po flasë në të këtë proces. Jove, flasim për... Duat lidhim edhe unë me këtë. Flasim për atë dhe... Jo më larkë se sot... Beso se qitimin e njëjtë e bëne. Se jam të cjetu, kërkanëm të më punë. Jo, dule është unë. Edhe unë nuk pajtonë në atë. Pa jove që ashtu tha, Gruevski të ashtu tha. Zoti Demiri, fjallën e ka Zoti Hani. Qfarë mund të prodhojnë dy platë? Platforma Macedonase si kundër përgjigje ndaj kërkesave shqiptare të shkrira në deklaratën e përbashkët të partive parlamentare shqiptare. Me të vërtet më vjen keq që dëgjoj që ka nisë një proces
i cili po ka tendenca ta t'i bashkoj të dy bloqet Macedonas e mendoj të partive politike, nuk besoj se do të arrijet, do të ketë sukses. Lexuat disa pika nga ajo platform, po unë nuk kam dëgjuar ende se ka pas biseda ose negociata lidhur me ato pika. Shpresoj me të vërtetë se është spekulim, por nëse është e vërtetë duhet ta përhirtëve së vërtetës, duhet themi se edhe ne kemi nxitur atë me deklaratën tonë të përbashkët. Më bën pak të friksohem nga fakti se veç më po dëgjojmë zhurma për traumat të ndryshme. Sot po ashtu kishim edhe thirrje për luftë nga disa aktorë. Një aktor, ashtu. Nuk ja di edhe emrin sakt, po këta janë, besoj se nuk është me rëndësi, mirë, po këta janë disa nga elementet të cilët duhet t'i marim pak me seriozitet. E di se mund t'jene edhe spine, mund t'jene edhe mënyra se si e friksojnë populatën politikanët, të cilët duke i sponsoruar aktivitetet e këtila, presin që të ngrejë rejtingu i tyre. Dhe këta elemente i kam të qarta, mirë, po e kam të qartë po ashtu edhe elementin tjetër që politika jon ose politikanët ton nuk janë mjaft të aft të merren me konfliktet. Nënkuptoj se në qoftë se nesër nga këta provokime nxitet me të vërtetë ndonjë konflikt i dhunshëm mes ndër etnik ose ndër fektar, këta politikanë nuk janë të aft të zgjedhin. Ata e treguan edhe gjatë asaj që ndodhi në Kumanov, që besoj se vetë popullata dha përgjigjen më të saktë se sa politikanët. Kështu që lidhur me platformën e Macedonasve është jo vetëm një kundër përgjigje, po është edhe një farloj monopolizim i frigës, që është edhe një metodologjie që është përdor gjatë ko edhe nga Gruevski, po edhe nga partit tjera, thjesht për të ngritë rejtingun e tyre. Zoti Dullovi, jemi në raundin e fundit të këti bashkëbisedimi. Në momentin e pikrishëm, gjithë një duke marë parasysh paraqitjen e kësaj, zërat për paraqitjen e platformës gjithë Macedonase, dhe kërcënimet dhe paralajmërimet se do të ketë luftë, do të derdhjet gjak, në fakt interpretohen nga vëzhgues në Shkup si presion i partisë deritashme në pushtet tek partitë politike shqiptare që të peshojnë mirë se me kënd do të bëjnë koalicion. Kjo është pritshme, përshka këse me të vërtet me humbje në pushtetit vëmëro humbë diçka. Po po du të sharoj që mos të keshë kuptan vetëm një sekundë. Një minutë e kam. Jo më lërë se një minutë. Dhe thotë, shive ku dalimi me smeje dhe te dhe shumë tjerë shqiptare. Vetëm të... Oke, shqyqyrë. Dalimi është se kur flasim edhe vlerësojmë blokun politikë Macedonës, këtë është në regullë, pajtohemi në vlerësimet rrëth vëmëros. Nuk pajtojme në vlerësimet rrëth lesë dëmës që askush nuk i përmend. Këto e problemi, pra të edhe i potencova. Qoftë për Kosovën, qoftë për gjithë shka, këto dalimi, do thotë nuk anoj për mu janë të njëtë edhe jo rasishtë e mora dhe anketën ku kërkesave shqiptarve janë të njëtë. Edhe s'ka dalim, edhe pra të edhe themë se shqiptarët nuk është dashtë japin votas një partije Macedone. Për të drahatuar, Lirim, lësem lejon, e them publikisht me përgjithsin për para opinionit. Nëse lidershipi i LSDM-s nuk ka guxim politik, intelektual, qytetar dhe shtetformues që t'i përgjigjet pozitivisht platformës së subjekteve parlamentare shqiptare, nuk ka nënshkrimje për mandat. Nuk ka nënshkrimje për mandat. Gjevat, ndryshe thumë, nëse vëmëroje, kadal, nëse vëmëroje i planon këtë kërkesa, gjithë duhet të përkrahi. Vëmëroje nuk planon, një sekundë është. Po jo, nëse i planon. Nuk i planon. Po që këtu është problemi. Nuk e planon PSP-n. Mëse ulim nivelin LSDM vëmëroje. Kjo është absurd. Preferencë. Që ta sjarojmë për të organet drejtëse. Qëndrimi juaj është, kush i përgjigjet letrës shqiptare që ka mbështetjen e gjitha
subjekteve, me ata duhet të bërë koalicion? Natyrisht. Po, kërkesave shqiptare që janë mencionuara, shkruara për një deri shtat. Pa, nuk jam unë shumë rigjit, një deri shtat e tjerë atë, po është politika aty. Ajo parti që i pranon, me atë duhet bëhet koalicion. Kjo është porosi, edhe për VMRO. Mirë, po kjo është porosi edhe për LSDM. Se shqiptarët nuk mund sot venë në atë pozitë në varen prej VMRO-s ose prej LSDM-s. Për herë të parë, kanë një fuqi humbëse po fituese për shqiptarët. O bën e këtë, o nuk ke. E tash problemi është, nëse nuk ke këtë, që ka kemi si ofertë. Këtu më nisën problemi. Oferta është, nëse shkojmë përsëri në zgjedhjet parakoshme. Nuk ka zgjedhje parakoshme. Perverze është. Nuk ka zgjedhje parakoshme. Mirë, bëj, gjithashtu si teori e zhvilloi. Jo, e po shkojmë si skenar, që ne duhet të kemi ofertë spekulative. Tonë. Okej. Nuk e ham kët pjatë. Nuk e ham kët pjatë, kërkojmë kët pjatë, kemi hin restoran. E tash, në atë restoran ne kemi kërkesë. Kët se dum, kët se dum, kët e dum. Nëse kamarja thotë, këtë se ke, këtë se ke, po edhe këtë se ke, çka dhe hash? Nuk ha aty. Po tëtë problemi, a kanë shqiptarët, këto alianca, këto parti, ofertë në bitë. Këtu e kam së kletin une. Nuk mund shqiptarët, fati i shqiptarëve në varet prej Zaevit edhe prej Gruevskit. Na, si parti politike, si unitet politik, si aliancë, e ndesën jemi të e prodhu atë ofertën tonë, që mos i ke kërkush, se ne nuk e shkatrojmë Macedoninë, se ne nuk e shkatrojmë Macedoninë, se ne nuk jemi armitë Macedonisë, je brenda kuadrit kushtetus. Se ne jemi në shtetin tonë, se jemi në kushtetutën tonë, mirë po duhet këtë kështu të bëjmë. Këtë nuk e ka politika shqiptare, edhe më fatkecisht. Oni se je këtu në BDI, oni se është, nuk e di, edhe unë, edhe ajë, oni se është besë, edhe. Këtë scenarim, kjo situatë aktuale, e këtë partive, kush është autori i platformës, kush është kundër, kush është për, në thire metat, në thire aj, kjo është të e që e prisha. Kemi gjithë një duke markë parasysh këte që sa po e tha, zoti Demiri. Duke markë parasysh këte që dëgjova, si pas vlerësimit te, mendoj se gjithë ujrat qojnë drejtë një qeverie të, do të kisha thënë qeverie drejtë gjithë përfshirëse, si që duke të është edhe opcioni më i mire, dhe pse nuk është në moment për opinionin i para pëlqyrë, mendoj për partit politike i para pëlqyrë, po besoj se gjithë ujra qojnë atje, tanja do tjetë politike ose qeveri ekspertës nuk e di, mirë po atë që vërrej nga gjithë kjo situate koklavitur dhe kjo ngërç politik, është se nuk ka kapacitet mjaftueshëm kreativ që të dilet nga problemet në mënyrë kreative. Kjo qeveri nga aspekt, vetëm një këshill kisha dhënë për politikë bërësit, se në qëfëse mendohet për kështi kësi lloj variante, atëherë do të kisha dashë që të shokë qeveri të guximshme, qeveri e cila bashkë me parlamenti do të sjell vendimet të guximshme që nuk kam pas guxim partit që kanë nuk hequr më përpa. Të saksojmë edhe deklaratën e përbashkët partive shqiptare. Pa, ashtu, ashtu, në të njëjtën kohë nuk do të kisha prit që, vetëm edhe dy fjalë, nuk do të kisha prit që kjo qeveri të zgjas vetëm një vit ose dy vite, po të jetë me një mandat të plot me ingerenca shumë më të mëdha. Në parashikimin tuaj, çfarë do të mund të kemi zhvillime gjatë ditëve që po vinë. Koalicion me LSDM. Mbyllë. Subjektet parlamentare shqiptare, shkurt, rastin konkret si përfaqësuesi i Bashkimit Demokratik për Integrim, presim përgjigjen nga leadershipi i LSDM-s, karshi ofertës së fundit të dorëzuar për qeveri stabile, qeveri reformatore, qeveri politike, qeveri që qytetarin dhe e bëjt të ndihet më të sigurt, shqiptarin dhe e bëjt të ndihet të barabar në këtë shtet, qeveri që dhe respektoj deklaratën e subjekte politike shqiptare dhe kursin reformator të cilë do qoftë format. Lirim, e mbillim me ty. Unë vetëm shpresoj që të ketë një farë zgjidhje, qëfar do kofta jo, është më mirë se kjo situatë që dy vite që në zgjatët,
edhe pse kisha preferu atë që tha Alberti, duke i pas parasysh gjitha rrethana që si zgjidhja më e mirë është një qeveri e zgjerume, me një që do të kishte garantuar s'pako kryerjen e disa reformave që pritet, disa proceseve të mëdha, po edhe stabilitet në vend. Së më mbetet asgjë tjetër, profesorin nderuar, vetë se t'ju falenderoj për pjesëmarrjen dhe t'ju kërkoj falje për zhurmën. Ti bën një zhurmë, unë s'bën një zhurmë. Miqtë të nderuar, kemi mbritur në fund të zigzakut të sontëm, patanderin që me mua në studio ishin zotrinë Aladin Demiri, Xhevat Ademi, Lirim Dullovi e Albert Hani. Falenderit për vëmendjen, shpresoj se në takimin ton të radhës, të hënën e ardhshme, do të kemi zhvillime të reja që do të shënojnë atë dritën në fund të tunelit të quajtur krizë politike. Mirupafshim.